virusi COVID-19. Po ju lutem dëgjojeni mirë. Ai as ka ikur e as është mundur përfundimisht. Shfaqjet politike me turma rrugëve të vendit pa asnjë lloj mase mbrojtëse, po përkundrazi, me një karshillëk që flet në rastin më të mirë për papërgjegjshmëri dhe në rastin më të keq për dritëshkurtësi, po vazhdojnë edhe për te i të tretave të krakatinës teatrit kombëtar. Po luhet në fakt me zjarrin dhe me shëndetin e popullit. Bëni kujdes o njerëz, kujdes, kujdes, kujdes. Bashkarisht ja kemi dalë deri këtu faqe bardhë, një luftë ku gjërat mund të kishin shkuar për dreq, nëse qeveria mund të kishte qenë në lartësinë e detyrës dhe populli shqiptar në lartësinë e kësaj sfide globale nervësh. Kjo është java e fundit e masave të mbetura kufizuese të lëvizjes. Po ashtu, me përjashtim të aktiviteteve kulturore e sportive, ku ende do të mungojnë spektatorët, dasmave e funeraleve, ku ende s'do të mund të mblidhen qindra njerëz bashkë, transporti publik që do të rri mbyllur edhe për pak, dhe plazheve ku duhet e do të ketë një korniz rregullash sigurie, gjithçka tjetër do të jetë e hapur njësoj si parë. Të hënën në një qershor do të hapim kopshtet dhe qertet. Do të hapim kufit toksor të vendit. Do të hapim qarkullimin e makinave në të gjithë vendin dhe natyrisht edhe plazhet do të jenë të hapur. Por nuk do të lejojmë asnjë subjekt privat përveç hoteleve të vendosë çadra e shezlon në hapësirën rënore pa autorizimin e posaçëm që do të dalë këtë ditë bashkë me formën e aplikimit për subjektet. Kjo do të jetë java e fundit e zonave me ngjyra, e zonave të kuqe. Dhe kjo fundjavë do të jetë e fundit me ndalim kalimi për tej kufirit të çdo zone të kuqe.